Rallëherë ka ndodhur të vijë në Kosovën e pas luftës e të mos jetë pyetur për krimet e Serbisë këtu. Por i vitë Sadaqish, dikur kryeministër e tani ministër jashtëm serb, nuk ka pranuar të thotë nëse shteti i tij do të kërkoj falje për të bëma të luftës. Madje ka qenë neutral edhe për idenë e pajtimit mes dy popujve. Ja sam tači u predložio i to. I kam propozuar thaqit që të bëjmë një lapidar të përbashkët për viktimat serbe dhe shqiptare të luftës në Kosovë. Duhet kërkuar rrugë për pajtim. Megjithatë, sa herë të fritet për kërkim falje, ne grindemi më shumë. Ky është realiteti, e të kaluarën nuk mund të ndryshojmë, por të ardhmen po. E te për refuzues ndaj tematikës së njëjtë ishte shfaqur kryeministri tanishëm i Serbisë Aleksandar Vučić, derisa po e vizitonte Gračanicën në janar të 2015-s. Država namerava da traži oproštaj na sve ono što se desilo u vreme rata ovde na Kosovu. Ajmo na drugo pitanje. Sidoqovci pas Nenad Maksimović që drejton qendrën për paqe dhe tolerancë, politikanët nga Ballkani si puna e Vučićit janë të gatshëm të ndryshojnë qasje. Kjo nëse ati i kërkohet që të formoj një komision për të vërtetën e pajtimin, të tillë çfarë Kosova ka iniciuar tashmë. Kjo është e domosdoshme, pasi që të gjithë politikanët në rajon janë në gjendje të shohin realitetin politik të cilin e dikton Bashkimi Evropian, i cili po shtyn këtë proces të pajtimit. Kështu që edhe njëri edhe tjetri janë bërë lojtar politik në këtë proces. Nëse Vučićit i thot Brukseli, ai është i gatshëm të bëjë dyfishin e kësaj. A ku kaže Vučić će biti spreman do radi duplo. Ky aktivist kujton se shumë vite më parë në Serbi pati një nismë sikur komisioni për të vërtetën e pajtimin, por sa i dështoi. Tani ne po vlasim vetëm për pajtimin në Kosovë. Serbia, që është në vitin 2002, kishte nisur një iniciativë të tillë nga presidenti atëhershëm Vojislav Koshtonica, por kjo ide nuk ka mbijetuar në kapacitet të plot. Maksimović thot se Kosova duhet të koncentrohet në pajtimin e të vërtetën mes krejt komuniteteve, pa menduar se a do të bëj këtë proces edhe Serbia.